është jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm, po e keqe është që zakonisht gruaja punon prapa skenë. E burrat që janë që dalin skenë. Nga njëherë punët më të mëdha kryen prapa skenë. Edhe nga njëherë ata burrat që janë vetë pozitën që e kanë shoqëri bën me konën më shumë me kurat të sukseset për cilat meritur janë dy partë. Po ja që gruja pa fotin, pa fojnë e sojna e ka një rol tjilë dhe është një rol i pa dukshëm, po është jashtë zakonisht e rëndësishëm shumë. Dhe ndështë nuk ka linë rasisht kjo thënja prapa një burë sukseshëm që ndërën një gruë sukseshme, përkushtume, seriose shumë. Unë kam pak përshtypjen që na këtu për punën e feminizmit, a jem të e bohen si qëllim që e kem feminizmin, apo feminizmin për përdurëm si një mjet me afirmu vetën. Nuk e di unë, po dyshoj që ndoshta ndonjëherë tema feministe më shumë trajtohen si mjet me afirmu vetën tona, se sa si qëllim vetë që e kanë barazin mes dy gjinive. Është ndoshta pe kategorive të grave pe më të dhëmshme është pozita e nonave e dëshmorëve. Thuhet një fjalë këtë nin ku të rëzohet lisi, po kërkush nuk e të, nuk e ndjen atë natyra deri sa e rrit lisin. Rëmja dëshmorëve fakt është sukur një lisë kur të bjenë, edhe që e le një apsirë të mundë dhe shumë, po kena harru në krejt që aja natyra që e ka rrit lisin, në rrasin të nana që e ka linda dëshmorë, asë njerë nuk kena marrë me trajtuën njërë meritorë që është meritorë nana e dëshmorët. Që ka shumë rase që thuhet që prej motiveve kryesore që njëri në shtyn është motivi për me rreziku jetën është motivi për uri, motivi për etje, që pa i plesu këto motive në nuk mundu për me jetuën. Edhe janë motive bazike që e shtyn njërën me ndërmonë është në sakrificë ose në i vej për sublime diçka. Po a këna menu për shumë në në herë kur një non e dëshmurit pavarësisht pse e ka rrit djalin, ose djem se ka rase që ka në dhe djem, 2, 3, 4, ka rase e ka në dhe vajzën dëshmure, a e kemë logaritën në herë, qatë atë dashurin e asoj nanës me morë me analizuën. Për diri sa, aja është e gatshme me vdekë për fëmijën e vetë, për djalin, për vajzën, aja bën jakë që është i jashtëzakonshëm. Me plët bedije, thëtë po, djalin temë të tja kënë falat dhe. Onë është ma shumë se so me kone gaqë me vdekë për atëvej. Sëpse ajo është e gaqë me vdekë për djalin e vetë. E kur është punë atë dheot, aja po është e gaqë me ja falat dheot, edhe qatë qenje, qaj është e gaqë me vdekën për ta. Asë njëherë nuk e namorë me e diskutuën këtë adhe dashuri në nga dëshmëgore. Edhe për fatë keqë kanë me të marginalizune, asnjëherë qendër dhe mendjes, asnjëherë me u vlerësuen kontributit tyne. Në rast konkret, këtë që ta pyç, kush është Adem Jashari, i sur, dhe fjall i sur, dikush ma shumë, dikush ma pak, ku kete ka një vizion kush është Adem Jashari, e ka një përshtypje. Po me pyç, qështë e ka në emnin gruja Adem Jasharit? Qështë e ka emnin ona Adem Jasharit? Problema ka me ditë i kusha ju. Epse, do shta një fajë kena që gjashkrimit historisë më shumë i këna dhonë në rol ty në qenë konë skemë, burra zakonisht, ndërsa me atur prapa skenës na nuk jena morë në shumë. Po një punë i sakrifica e ashtarve, na i përmendëm tret, respekt për tret, edhe për Shabonin, edhe për Hondën, edhe për Ademin. Pa mas njëherë për shumë nuk përmendëm kratë të tyne, nanat të tyne, bijat të tyne. Në atë historinë e jasharve kanë hise edhe bota femore, edhe bota e grave. Ose për shumë një rasi ka manin gazetartë, kër është varos një dëshmur në drenisë. Edhe ta ndjenë dhimbje të mënë dhe shumë. Pak dhimbje, pak mlefe, edhe kushkën e nana vetë, e fillon me i qërtuën, thëtë. Të tunë për që dite këmë bënë djallin gati, edhe je purë në ty në komandant dhe thët, pushkën e djallit thët, mja dhonë djallit tjetër. Të ta djemë thët, për që dite kam rritën. Kushtë të din emnin asoj nëmës?
është e dhimshme shumë. Ose për shembull e kemi rastin e Adem Demosit. Mua thet në ka eduku, nana jam në atë prym, thet. I ki dy nana, në ki mua, që një ditë ka me të lonë, nana Nazife, a më të ki një nana tjetër, thet që gjithë buhën ti me pasën. Dhe ki nana në Shqipni. Dhe Adem Demosit që atyot janë konë dishtë këndia të para, që e ka ndez një zjarë për dashnin për Shqipni. Dhe që nuk i ka munguen, bosës asë një moment, asë një minutë. Edhe këto më në shumë që roli i grave, roli i nona është diçka e jashtë zakonshme. Po nuk e di, pse nuk e moru me trajtuën, pse nuk e moru me adhon një vend meritur, e dhimshme është, po ndoshta nga daldalë, gjenerotat e reja, grisin zoma shumë, po në zota feministe, po pese që kanë me morën, ndërkohë këtë aspekt, onë jo, do të me luftu ma shumë, me jo këthyjen vendi aty ku e ka posën, edhe ku e ka në tanë, ku do të ketë në tarmen, po besë. Për mendimin tim, pej kategorive që janë pozitë ma të fështirë, janë gratë e zënume. Shqip, nuk do të shumë imaginat me kuptuën, me kuptu pozitën e tyne. Qysh ka mundjeje një gruë, në qovë se aja ka me qëta zonë, gjatë aktit e zoninit. Qa dhe me boja me frytin e sojna? Qa i fryti sojna është mishrim i një bote angjëllore dhe mishrim i një bote gjallëzore. Në qovë se e braktis, është i braktis e një pjesë dvetës vetë. Kënë qovë se vendosë mos me braktis, po dënë me rritën. Për sëri është problem sepse sërë tashë atë fmi ka me kujtu një prej opteve ma kështruse, ma traumatike tjetës vetë. Edhe është për një farpozite, asë nuk je që braktis, po edhe për me rritën sepse din që ajë mishrën një kriminel. Nuk kon fakt fmi u kriminel, nuk po themi në ashtu, a mosore shë aja ka me dit me kënë është në gjizën aj fmi. E nuk di, unë e di njerë një trajnim për shëndet më ndurë, kam për një psikolog, qysh mos jetë me këtë raste, aja nga thonë fatë me lëto mës me pos raste tila, së është nuk din. Edhe deri vëdë, në trajnime, nuk i di ekspert në ndërkombëtar, në kanë thonë që ende nuk ka posen ekspert për më morë me roste femna, grave, dënume. E pas luftës në busë në Kosovë, ndoshta kanë fillu, nuk i di, ndoshta ka fillu diçka me u bënë këtë drejtim, me posë ekspert, nuk i di, vetëm fështirë është. Jarë zakonin fështirë është. Në mëndodhe kjo kategori, nuk i di. Nuk di a kanë morë trajtim meritorio, vetëm thuhet 20.000 janë, që ose janë 20.000 për shumë lakena na burime, a kema burime kadrovika, a kem psikolog, klinik, njëftushme, a kem psikiatra, numra, a kena fjesht, që ose ata duhet më ofru, ato në duhet më ofru ndim, a kena na kapacitet, më ofru ke ndim aty, gjë që dyshoj. Duhet me bon shteti, duhet me bon pushtetartë, kur s'këna pas shtetë, shështëria duhet me gjithë mekanizma, me bon ma shumë për kitë kategori. Po në qovë se ata deputet, ata ministra, ata kryministra, ata president, janë aty ku janë, falë gjokët, falë mundit, falë sakrificat tjera, ata duhet me ndu pak ma shumë. Po një punit, cilë është kontributit tina që është orë në pozitë? A ka dhonë dishka për kitë vena i pa morë shumë fesh është problem? A kemë shumë kemë deputet, mira euro shpenzën, drejka e dorka. Mjera është e dhimshme është që se ka budget për këta, që s'pas ka budget me financuën në organizat që merët me këtë raste. Unë si t'janë, po unë po besoj, nuk e tham me knasi këta, po me shumë shqetësim, me shumë brejnë që ka munguën vullneti human, vullneti njerëzor, që ju më bon egoista, shtu vetëm përfitoj sa më shumë, për me logarit më në falë gjakut ku t'je në këtu pozita, që ka bon shteti për ato kategori? Ose për shumë në rastin e njerëzve të rëmbynë, ta po i thujnë gjdukën, me gjithë se nuk është mi vëllaj gjdukën, je mundet më gjdukën me një aksidenti,
me hum. Te janë rëmbym, nuk di pse pse kanë dëshuar martinimin. Është problem kur familja nuk e di sot faktën e ditë në varr ku e ka. Di gjatë punën shëndet me ndërorë, shkon ka pas raste interesant. Se tash thot për atuna, ju kthejshin eshtrat familje prej Serbisë. Po na vike interesante kjo tash për atuna, çu për atu është ty po të vin eshtrat e djalit, ta burrit, ta vllaut. Se ke për atu, në dhe ke se pakten e di ku shkoj e vendusin i kurorë. E di ku prej e taj. E qysh janë këtu 1.400-500 rase tjera që nuk e din as një kurorë ku me shku me dërgu. Është edhe më shma është. E o nuk e di këtu apo ngritin gjatë bisedimi ku vërkan me servija tja ju. Apo ingrisin këto që është, ja këto që është i ingrisin vetëm kër është krua fushatës me mledh vota. E bën humanizmi me marrë vota. Unë nuk shkoj pa u marrë vesh me këtu, po në regull e tash. A i të ngrit të qështje, se janë qështje humane. Po qështje humane, dikush ka drejt me ju këthuj trupi, me ju këthuj eshrat, me di thjesht ku e ka varën e më dashrit vetë. Po edhe për këtu, zakon e gjatë fushatës, aktivizuar këtu tema, e bojna humanistin, e bojna patriotin, mande i si të vendusë në për pozita, në pushtet, nga dardali harrujnë, a i lanë anheshe, këtë dhe kush nuk merët për këtu, një vend me ofër 2 milion banduar, 1.400 rrasë është shumë, në enda i në shërshëri komunitare, ku kena lidhe parefisnur, lidhe familjare, një familje që ufëse i mundgën, nuk e prek vetëm qatë familje rejthin në ngusht, familje në vërthon, familje në ngusht, po komplet dhe mëhon parefisi edhe rejthin gjon, nuk ka mundje e mirë. Onë që ka që se ka një dorsum, e ka një familjarë që e kodi kanë zhduke, edhe momentit e gzimit, nuk mund është me i pretu ta ma mirë, në qovë se i human, qovë se kënë djenja, pak, e qovë se s'kënë djenja, i indiferent, a i dhimbe sjetrit, normalisht të mund është me i gzuën. E të më logaj dhe mëndën që ata që sa, në ndikun që 23-4 vite ka përfundu lufta, ata që 23-4 vite, nuk munden me ju gzu ta mënkutim në pilot fjales një ahengo, ose një gazmendi që është familje. Ose për shumë kur vjen të data që janë datat e që janë transishme, 17 shkurt, data e pavarësis. Njëtën ku këto familje kanë përjetuën edhe gzim, po njëtën ku kanë edhe piklim, edhe dhimbje. Gzim që është arriti objektiv që kanë synun, kanë ndruën, më dashnit të tine, mi po njëtën ku kanë edhe një piklim, dojherë mund me pas edhe revurt me pjot drejt, që ma meritur që për ki dit, nuk e dim për i kemë, nuk e dim paktën ku është i ven me shkuën një kurora, një tuk lunda, ku prejnë, ose me shkuën një lutjo, që ne jemë qështi religioze, paktën me mund me shkuën ditë të saktume që janë fetare, me ditë ku me shkuën një lutjo me vanë. Kanë dikuën, nuk ka diskutim që kanë dikuën, dhe kanë diku shumë. Ndikime që janë forma ndryshme, forma sociale, psikologike, shëndet mendor, ekonomike, ku ma shumë që kjo ona psikosociale më interesën mua pak ma shumë, edhe është kanë do dishka të ridefinimi i roleve në familje, që kjo përna kushtën ende. Për shumë, para luftës të morëm, i zëtë i shpiz, vetëm aspektin formal me vlerësuen, që me i zëtë i shpiz, dikur që është zëtë për ata shpin e vetë dhe që ka pas autoritet në familje. Po ja, vinë ushtria e serbë, policia, paramilitarë, vinë shpim, doja vrasin, doja torturojnë, doja dëbujnë piktuhet ketë, në një rëmben, edhe këtë gjatë gjithë kohës e ka sfiduen. Hajde ti e zotë i shpijës, bën e zotë në shpijës, thashtë që se mund është. Edhe automatikisht dhe më thonën që autoritet e ka, jo vetëm e sy, po e ka sëbzu, se ja. Edhe përfundoj lufta, qysh mund e tash kë i zotë i shpijës me rikëthyën autoritetin familje, ku momentet kritike, kërë shkon me e dëshmun që me dëvërtet i zotë shpije, nuk e mundën. Edhe momentë mund kur ai i zëti shpijës nuk mundet me rujt rullin që shdohet, ne mundu më ndej me nditën që ka me ndodhen brenda antarëve të familjës dhe brenda familjes. Se ai timonjeri nuk mundet me krymë dëtyrën e të minjerit. Ta shetë në të familje komunësi
shumë timonjera më bëhen, se cili timonin ka dënë me orientuën vetë. E këtu për në kushtu, nëse rasti traumave, traumat ka mundësi edhe mas shumë vite, me fillu me japën pasoja, dhe ma që traumat aty për aty, ka më shfaqen simptoma. Simptomat ka mundësi më shfaqen shumë vite më vënë. Ka mundësi një tërmet, ka mundësi një luft tjetër dikun, një foto, ka nështë mundësi dikun, nështë rasti i Ukrajinës ka mundësi mja rikujtuën dhe një ratë shiritin filmik që ka vendosë të pavedia atina, ose sa që ose është kua. Edhe mjafto një sekuenë se lojme një nxarje, edhe mi rikësy dhe monë komplet mi rikësyën që nxarja traumatike, edhe me navdu pneve që ka këj person që 10 vjetë, 20 vjetë është mirë, për mara ke, ken li vadhu kësy edhe së është mirë, ose ken mala, ken kofe. Mjafto me kon një kofe një detaj që mi rikësy në kujtetë sa nxarjen që ka traumatizuën, edhe më ndedhe, me fillu me shfaqen ato simptoma traumatike. Vetëm një nuk është mirë, na duhet me bën dallimin mes situatës traumatike edhe traumës. Jo çdo situatë traumatike i traumatizon njerëzit. Po, atë personalitetit tina, për botëkuptimit, për idealet, për rolin që ka në shoqëri. Mo, zëmonë që pësë është një situatë traumatike, ketë pjesë marës aty, ketë janë traumatizu. Nuk do me thonë në nëse, ka dikush, shumë të amonë një dhe maqë, dikush 28 ditë mi kalu më bërë, ka mundësi me o traumatizuën. Pa të vdemon që kalu 28 vite, edhe kërkush të mërë guzimin, me thonë të hajtë të analizoj, tash një herët në gjerin, mos ka posë, ose sa shkon gjallë. Që li psikolog kishë guzuën, ose psikiatë me shkuën, me poën, vëse në demë onën tashë, se mos tash traumatizuën. Edhe pësi sotë është shkon traumatike shumë, po të nëzë akonisht njerëz i nga të rojë, dhe mënë situatë traumatike, traumatizimi nuk shkojnë gjithë mund bashkë, mund me konë situatë traumatike, po njeri nuk traumatizohet. Po për karakterit, për personalitetit, mandi dhe balafashimi i traumës janë shumë faktorë që ndimojnë, sa luftan familja, a ka marë trajtim duhun, trajtime që është marën, a është marë për njerëz dhe kompetentë, apo është marë për këty në shëruzve tradicional që shkon me trajtu një traumë, do është ta traumatizon edhe një herë këtë e gjendje edhe me traumë pak. Po të është fatë, më që në Kosovë kohën, është mirë që ka psikolog, ka që ta psikosocial që janë marë vetë më rrasë e traumës, këtë që adresa ka ku më drejtuën. Po ende jemi shështëri tradicionale, shështëri që ata shëruzë tradicional ende vazhdojnë me posë funksion, dhe njerët me rasi ju drejtu e shëru dhe tradicionalit. Media ko jashtë zakonisht ndikim shumë. Për e morëm një rast për shambull konkret. Ketë për shambull din për banor e Big Brother që morëm kjesë atë. Po që sonë një shkenstore, shqume, a i pushtu e qashtë shumë vëmendje në media të në... Ose ju atë shumë, pa i pushtu e 10% kohës vëmendjes. Nuk i kushtohet fatkesisht. Ose pe këthim shumë nënës dëshmurve. E dhimshme është. Frezisht është e dhimshme shumë. është e dhimshme për shumë so janë praneshme këtu. Ose për shumë gratë e invalidve të luftës. Gjendja të ju në është gjendje, frezisht është gjendje vështirë. Se ta që sa është invalid i luftës, edhe dhe dëtyra që i kemë, në rullit gjinurë, në i kemë ndonë. E atash kuraj përshka shkallës e invaliditetit, nuk mundet me i përfundu disa obligime që i ka. Zakonë që janë punë fizike, ato duhet me i kry dikush. Për shambull, në përëndim ka në grupet vullnetare që shkojnë edhe i ofrojnë ndim rosteve tila. Ne nuk kemë roste tila. Edhe tash ai burri që ka shkallë klarë të invaliditetit, punë të tyne, kush ka me i kryin? Do të me i kryin kjo gruja. Preveç obligimi që i ka të veta, rullin gjindor që i ka të vetin, do të me morë me kryin edhe rullin gjindor burrit vetë. Të pakten, a i kanë afruën e herë në tyne e grave, një kamer, me dhe një intervjis, edhe me vedisu dhe më hanën masën, institucionet përkatëse, shëshërin, ojëshët të ndryshme, që me qëfar vështërsi balafaquhen këtu. Nuk di që është vane herë media të una, me shku një kamerë, me shku në... Dytëri, na e dim që ke s'ke mundësi, po të pak të në mizë dhe jetë, dytëri rase që janë ma tipike,
edhe me pas, qysh e kalon një grua e një invalidi 24 orë dit, në qëfar sfida për balet. Nuk di që e kanë bërë media të unë ato. Pa ma është i gatëm dhe me qohën disa kamera me përselën e të Big Brother. Ata unë e konë njerë shumë mirë, s'po thamë nuk jam të vëtu për karakter t'yne. Në konë shumë atë një sësona. Po si me të përsohën, a është fokusuën media, kamera, raset e duna, unë besoj që me keqarri, jo. A mund bëhat kjo? Mund bëhat, që nuk ka kostat marë shumë. Kjo pun mund bëhat. Shoqëria është pak që ka faj, po qofë se mediat e shojnë vetin si paralenë se shoqërisë, atëherë nuk përdina, a na duhet mirë përshtatë shijes shoqërisë, apo na si media duhet me ngritë shijen e shoqërisë, duhet me ngritë preferencat e shoqërisë. Se po, për kuptoj se tash zakonisht mediat e në rëndë në ndikimin e klikushmërisë, që ose ki një emision nuk ka klikushmërit ma dhe ki problem kështë që morë një reklam, sa njerë të përcilin këtë emision, pak, kushtën kjo. Kushtën, amë duhet me sakrifikuen, që ose janë konë atat gatë që me sakrifikuen ma doshnit e vetë për këtë ditë, na duhet me sakrifikuen pak të në materialisht pak. Duhet me sakrifikuen pak, ose kuen, me sakrifikuen të unë pak. Që se kena ti ka të rrë, ku t'li jemi në regull, nga një orë du mi andohen, aktivitet vullnetarë, kësa kategori e shërtejës. Ha të përmonë veteranëve, ose dëshmurëve, ose të invalidëve, njafto një vizitë, o në shkajmë në shumë. Ndryshimin dhe po dojë në namenarë, nuk besoj që kena mundësi me ndalë ndryshimin. O në shka që ndohë, deshtëm zdeshtëm, na ndryshimin, o në shka pjesë pandashme e jetës o. Me ndryshu, ka ndryshu, po shëtësimi është qysh ka ndryshuën. Të ndryshime, a ma shumë kanë efekte pozitive, apo ma shumë kanë efekte negative. Edhe aja për shumë që më shëtësën mua pak. Ne e zakon, u pënoj në arsim. Edhe a kem ronë e herë mendjen që shumë të buta fëmive. Po atë edhe lëshen, zakonin stilet e ty në ndikohen nga imitimi. Eshe një artist, një këngëtar, po që di kanë që është i pranimsh për media, edhe e ka një stilet qaktume. Ta zakonisht janë prirur me imituen. E përshamo, qka për ofrujna, qka modeli na për ofrujna me ont medjave, fmive, generatave të reja? A për ofrujna një model që është i mirë, që kem dobi? A për ofrujnë cilësi, tipore pozitive, vlera pozitive? Apo pio frujna vese më shumë. Ata është më në qohë se ti do me konë një famë shumë, ti do të me bënë kësi gjeste, do të mu veshë kështo, do të me përdojë këtë pjallorë, se për nëryshe nuk i inë. E kjo inë sojë, zë është jale, në mëne. Po interneti piko dhe onë negativi që kam e në kushtu në shëndet neve. Zakonisht, unë në kujë në kompëmi, kemë kaluar për shumë shumë ku jashtë, natyrë, lujnë, ndryshëm, me sport, aktivitetet ndryshme, ndërsa tani për shumë, tani shumë që ka plët fmi që kanë mbi peshë. Në pi fakturë, vërgjë mënë që fmi në rrimë qëpe, është izoluë, nuk ka aktivitet fizikë, gjatë gjithë ku në kalonë me një telefon, me një iPad ndurë, e nuk përdi prendë, a janë dhe dishëm dhe më thonë në kjo izolimi tyne. Mandej, ku e din të fmi ju, ku e ku model, ku e merë në internet, ku e merë për model, a për merë një person me personalitet shëndosh, apo për merë një person që ka fillu me devijuën, ku e din prindin punë, fmi ju këtu, qka është ka të cilë. A është e pa mundu në mundodhe, nuk bëse që është e pa mundu, po e vështirë. Vetëm do të përkushtim pak më shumë, dëse që munden me jadalën. A më që interneti kondi kënë, jashtë zakon shumë se ju pak. Nuk ju morë me ndoj një hullumëtim, s'kam se janë pjesë që për depresion, për trauma po për depresion ju. Ka mundësi, nuk e përështëj që ka mundësi, ka nështë a jushën me bo një akt caktum, moment caktum me bënë, për mandej kur pëndohet, o diçka që s'mun është me zhbënë, se dhujë, na? Ose ëndra të unë shumë që s'pëmundën me i realizuën, burimet, përmërizuat ëndra, për zvoglohen,
normalisht e prishma shmandena me konën kjo depresion i praneshëm. Ose për shumë të marrëm një fmi i dëshmurit, ose një invalidit, që kanë burime dvogla tonave, me një fmi dikush që është kursyen ljot, është kursyen nuk ka shpenzuën as pare, as mund, as zhak, as këtë gjë. Ta është fmi e këti që s'ka burime tonave, ka dëshirë me shku me një kurs dhe dhaj, se fmi është ka dëshirë në i trajnim, më më në i sport, e dishka, mje për mundësit ekonomik janë vogla, dorësa e fëmiju i tjetër, që babi ose nuk ka vëmë dishka kontribut, mi po është regu një egoist, një materialist, i jarë zakonëshëm, ka kryu torna, tjarë zakonëshme, pa vërste që ka kryu ato torna, në më leqaj, shumë e logjishtëm të ashtë këtë rast, është depresioni. Se shpresa nuk puki që do të përmirësohet, nuk puki shpresa optimizëm që një ditë do të vjenë, do të bëhet më mirë pak. Mi përshë e se gjatë gjithë ku, se që shkem rast e tjera. Ka luftu 2 vite, në fund përfundon me mledhë kanonqe. Shumë e logjikë shumë shmiu i ti edhe i vetë, edhe gruja ti edhe rejtë me pasën depresion. Se ti ke luftu 2 vite, në fund përfundon me mledhë kanonqe, dikur që jetër sosh lëdhet, ka kriju kapital, është ta, ka investuën, a koj, na nuk pjabojna fojnë atina, zedha tina, është të përdu, po puna që pjetu një jetën të ashti, a mam një po koj jetë dikush që ka sakrifikuen për lirin, për adzeun, a dikush që nuk ka sakrifikuen. Për normalisht që janë të, është dëshpremë, është depresion. A të janë të logikshme tani. Në adivan dhe që depresioni, komunësi, me kaluen, stazat rëzikshme, në fond, me përfundu me vendrasje. Pejt 1999-2009, janë raportuen 50 rastet vendrasje të shtarëve të qykës. Zakonisht vendrasje i para përin depresioni. A e morë njëherë me trajtuen këtë rast? Asë njëherë. Suhet 50, unë e dyshoj që numër është më i madhë. Një rase që e kanë thonë, është aksidentalisht, është vrahon një po tjetën që ju, ka kalu faza depresioni. Pu, definitivisht pu, pa asë një hamendje, thamë që pu, kem kriz dhe lerave. Se dikujna një liber, 15 të shtrejnë shumë, të do këpucë a 7 euro, ishtë në roli rrimë 50 euro të kumë, që këtë avlej ma shpejtë. Do në milon 50 euro për një përpucë, mund kanë lirë 50 euro, po një libe, mund hajtë të marrë një libe. Jo, jemi shërshri që, ta shikët të regonë është rasti, ose që për shumë në për qytetet vogla, në qëfar mjedisi shqitën librat, edhe në qëfar mjedisi shqitën këpucat. Dalimi është maramanë. Ka qytet në shë, librari jo është në pëdru, më kërë. Jo pëse aj, libra shqitë që nuk e di vlerën, po nuk ka fitim, nuk ka shqitje. Kjo e mandena ja përcaktën me moni lokal që është maj keqë që mund shumë. Dërsa aj që shetë puca, aj kohën qarkullim të mallit, edhe ka torna me moni lokal që është maj njëri mund shumë. Shemë dhe duke me kom adi banal pak, pa më në përbesoj që është që amonë që ilustrën dhe mund që na një qka që është e lefshme, nuk e dija nuk përdojna, nuk përdi. Po faj këtë kena ka pak. Pak si përsu në sili veç e veç, pak mediat, pak edukimi besa, edhe edukimi po.